44.000 demokratëve dhe demokratëve që sot vendosen me votën e tyre në mënyrën më plebishitare largimin e Peng Bashës nga drejtimi përfundimtar i forcës politike. Ky është ndëshkimi më i merituar. Fatin e Ramizalis. Historia përsëritet, të dashur miq. Në vitin 1991, kjo lagje, ndër më demokratiket e kësaj toke, i rezervoi diktatorit të fundit komunist disfatën turpruse. Pas 30 vitesh, po kjo lagje i rezervon Lulzim Bravs apo Peng Bash të njëjtin fat, me një dallim. Diktatori komunist nuk kishte lindur në atë lagje, kurse Lulzim Brava ka lindur aty. Ky quhet procesi i denaturalizimit që i bën demokratët e lagjes numër 8. Mos vazhdohet më tutje me këtë skenar, destabilizuos për vendin. I them Edi Rams, i binur t'jesh se kur këtë revolucion as nuk do mund të ndalosh me këto që bën, duke marrë peng Lul Braven, duke ambush Taracen me Gardis dhe Renea, mos luaj me pluralizmin. Vizja është protesta kombëtare dhe pastaj kemi një periudhë të ristrukturimit partisë.